Në kërkim nga policia, Fillamorina are sërish drejt Dubajt këtë herë. Ndonse në kërkim nga policia shqiptare, Fillamorina vion të shijoj mes luksit dashurin krah biznesmenit Fisnik Styla. Këngëtarja është shumë aktive në rrjetet sociale, teksa sfidon policinë me imazhe nga përditshmëria, përfshir edhe udhëtimet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si duket, Fiola ka zgjedhur që me partnerin të udhëtojë në Dubai, prej ku sjell edhe pamje. Në njërën prej fotografiet, dyshja janë për krah njëri tjetrit, ndërsa u pan të jetë lumtur para kamerave. Thank you.